Mbaroj edhe më thirr pastaj se u lodha se vdiq jam kam që mëngjes jam n'kam po vdes. A që Andrea mëngjes në 4:30 të janë ora? O, jam çu, kam ik ku te pula, ku te koçka, ku te sera, ku në kuzhinë. Oh, jam të dhe. Ja, sot ja, nuk e ke bo, po je çu veç prej gjumit dhe tha, Big Mama me Big Bashë të të bo diçka. O, qa bëhet këtu, bre, Big Mama, një Një gjoker po bën edhe po bën namin të thënë u lodha. Dikush, dikush din gjë tjetër me u ly me u ngjy, dikush, dikush din gjë tjetër me u veshë me u ngjesh. E, Ali nëna. Pse qa tallesh me Europë? Po pse më zemër, dikush, dikush din me punue, dikush din me këndue. Oh, ua! Unë s'më tallë me robë, më se pse më tallë është ai që di të vishet me... Unë s'di të vishem, e kam problem. Je i preferuar, tani duhet i bësh të tëra. Ha? Je i preferuar. Ha, e ta sakrau pastaj. Sot i ikë. E po normal, se qa kujtovet. Jo sot, henën. Riku. Sot ta heqin. Riku, të henën. Mirë, limit ja hoqë për 3 ditë. Oh. Që nga halli madh. Oh, sot se u jam lodhë, m'ra shpirti, m'ra në tokë, mezi e mblodha. Ester, mbarove? Esterlina? Oh. Ti si dhom, ti si dhom brazer. Me një mirë. Ti si dhom, thot ai, a e kupton no, ti brazer. A e kupton që ti nuk e di si, si të shmshel goja ty me thënë ai ti si dhom. A e të kuptu, vëj bit. Po ai po ti then nuk fol, ti then. Po figur, jo jo, si ti thënë edhe fol mëna. Po, Lajmëron. Veç kur ti shoh dhom durri ke. Jo, jo. Ose në tokë. Unë foli, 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 foli mirë. E. Si çfarë bëjon? E bën dot kjo Big Mama ti, shive, Big Mama, e bën dot këtë stilin, shive. Çka ke, s'pun? Big Mama, kështu me këtë veshje dhe me këtë kapje floku, je si, si 20, 22, 3 vjeçe. Je si rreth 50-at. Jo, jo, 50, Ja, kështu je nice, për 50-at qofsh ti, jo, jo. Jo, unë për besë. Kisha thonë diçka, po jemi... Qa? Jemi transmit ma... O figurë, Dhe të kishte thënë... E di ritmu që për, për punë shqiponje. Ma E, e thu ti po, e thu Andreas, jo mu, unë... Oh, me në pres, dash se thu ti, musën, musën në më thu ty do të thë. Për sytë badhe, unë ta fiku të... Ato, ato që thënë musën në më thu. Jo, nuk tham mu s'munesh, s'po tham që s'munesh, po unë s'ta hap ma telefonin. Ha? O, ta hapi, direkt, e ke gjuhir kenë si që e këtë? Që ashtu të me përshëndetje. Ku pyet kjo për atje, jo. S'kom qa bëj këtu, se ma mshelin gojën. Po me gjithë me, oh, ku është reality show, pse mos me qenë ashtu? E pa, se ne kuptoj, unë kënej reality show, kënej... E, reality show, Allah, kështu jam unë, Allah, qa të unë? Me, po... O, Ester! Hajde! Ma tartë pas qafe, tartë. Po thuaje se ke 3 ora aty me një koqe vezë. Tartë pas qafe. O, o, qa është kjo, mor? Big Boss e ndërkohë, a din se kjo ka familje jashtë? A kupton, e din. E pe... Bravo shoku im, ja palove. Ja kur vje avokatja tani, sa të bëhet gati. Avokatja e popullit. Përshtypje o vlla, ty s'u bëni përshtypje që u bërë bosh dhe na para një shqiptari e gjithë duke bërë atë gjë të shpifur, edhe jo, me, ore jo mua, jo se mua më gënjeve, më mashtrove me atë historinë e familjes po. Më mashtrove. Je treguar i pamoralshëm. E imagjino ti do të bëhet do për fjalët e mia, po ti je ty vëlla, çfarë them? Hajde, vaj, vaj, sot. Vaj, vaj, sot. Edhe do ngjesh pas ishte pa kupë. Bye bye. Do edhe një prajnë sot. Do, do qëroj, të arë gjotë të bashkë në dhja. A e bëjnë edhe 10%. A i të ma kalon, qa djetin edhe 10%? O një i lik. Thjesht i lik, je, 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 shumë... Nuk e di. Po plano, tu në loj, je vërtet shumë person që je për të dëshiruar. Ti në loj je vërtet person që i ka, po the. Bravo. E si na rëndjete leshtë e kokës. Ja. Duar trokite. O Lara, a e ke pa Simbën atë filmin vizatimor? Po, si e pa emrin e axha i Simbës? I, i, po, 110%. A, qa ke kërkuar tash si, janë? si e pa emrin mi? Qa i Simbës ke kërkuar e gjetë tash. Mufasa, si e pa, apo Scar? Musa, po, Cili? Musafa. Apo Scar? Cili ishte, ishte ai që kishte atë luanë, që kishte atë vikë në sy? Po njëri Musafa më duket. Jo, Scar, Scar e ka pas. Scar, Scar. Po deshe ha, po deshe mos ha. Do të ha, Po ja punën që i kemi bajtën, si ka duket edhe më rroga të bajtën, i kemi bajtën. Ka të bajtën. Në shpirt pa të kam pa. Ik! E, a vua! A vua! Qarë koza! E, hajde. Andrea, ma mirë me balë se me djersë. Po ma mirë me balë se me djersa ta pa po s'flerë, se kuj kur o të ndonë, po ti kthehem unë aty, për shembull e ti i ka shkesa. Jam një herë ka të ditë, pa ti era valla dhe i ka shkesa. Me gjuhë e gjinse, po kam me boxe. Nga me boxe, nga Atëherë mos më thuaj mua me baltën e gjë. Sa me sa. Je pa. Ja po të pas pra di më herë, ja ne më mirë se sa kjo e veshur. Ti i ke në pantallona punën me bajt aty duke pastruar. Pantallonat bëhen aty. Bro, kushina të respekt. Kushina do respekt. Mos na gatuaj me bajt. Kushina do respekt, o Andrea, i ke rrobën e punës aty, i ke në bajt. Hajde më tash mos na gatuaj shumë. Hajde respektohet. Je tu bë ushqim për gjithë. Andrea je duke bërë ushqim për gjithë Andrea. Mos gatuaj aty me bajt. Mos u fut në ushqim aty me bajt. I ke diçu rregulla si janë rregulla. Ha. Inshallah ma llafin Andrea. Dhe si më pres ta marrë llafin. Do zoti e ma llafin. Shaftësi edhe është dena që Ke dy muaj këtu në lojë. Ti situatën tënde kur e ke? Kur e ke krijuar? Kush? Kur çfarë larg, çfarë larg. Ne si ju si pyk, si tjetër. Si ke marrë Luana, ashtu e ke bërë dhe ti ke. Po, po, unë patë e marr fjalën për situatën e mia, po ti je për situatën e tjetër. Ti je ti thua ma opinionist, po ti je thjesht një një opinionist, një opinionist. Ke tre javë, një opinionist, edhe kaq. Ti ke ma situatë. Thuaj për çfarë drejtë je, çfarë shumë të vjetër. Ti më shumë jashtë lojës tani. Ndroj ato rroba që kemi ftuar dhe më ato. Mos gatuar. Andrea nuk e ndena. Hajde, hajde se s'është etike fare shumë. Je mësu me bërë gjona që shkë në shkollë. Hajde Andrea aty ku ndrova aty ku gatu. Po vjen aty gjithë punë, gjithë baj. Kot në kot. Do vazhdoj. Sash. Hajde, hajde aty, diskutoti mu të lamen e këto. Ndroje rrobat e punës aty. Kur prek ushqim me dorë. Na gatu me balt kë. Po pak i i i pastër. Hajde, hajde. Janë të tjerë se gjithë në në rrugë. Hajde. Ikni lamë, ju keni nevojë mu lashë çdo sekond. Hajde, hajde. Nuk ka duhet shumë ato rroba, mos i bëj më shumë me ato rroba, Andrea. Zhuj. Ka. No, as. Hajde. Ndrohu më plaka, po do ishte duhet ndrohesh apo jo? Si shumë, si do të mos na thoj, e Roma. E pa. Andrea, Andrea, do, do, pasën e do në të lloj, e, shtëpia, shtëpia të hajde. Ka dhe mashkare, dhe tani, dhe tani, buxit, dhe tani, buxit, nuk e tregu fare. Hajde, hajde, ndrova të të qenë. Ka ardhë momenti të ndrohesh. Hajde. Rrobat e stavës të gatu. Zhuli, zhuli. A, duket normale kjo maestro, me që me rrobat e stavës me, me gatu? E maestro, Frederik. Duket normale me gatu me rrobat e stallës? A duket? E man komplimentin e që e bën atë punë. Urdhë? E man komplimentin e që e bën atë punë. E merr komplimentin ai që Në bën. gjallë që tha hiqi nuk bën. Hajde, hajde. Kur gatu në kuzhinë, duhesh me rroba e pastra. Hajde, mos e marr me rroba të stallës, vini e hajde. Kot në S'është kot. më që dita, Jasen. Tu gatu me, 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 me rrobat e stallës. S'ka ilaç për dhimbjen që ka kaplu. Shumë Pu, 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 pu. Wow. Oh. Tepër mirë, bravo. He, u lagë pak, Qyra a? ku më rrit vetbesimin pak, pes jo marrë, po lyem, po ndreqen ma shumë. U lagë. A, në këta që e ka po. Mësyshi, mësyshi. Vash. Është çështje mësyshi kjo. S'të shkoj menja për naj kafe naj sene. A? S'të shkoj menja për naj kafe naj sene. Jo, jo, s'du Faleminderit. tash. S'tani. Që ku e pas ke pi. Që të më do ujë qatë gotë. E forta është kur e nxehtë. E forta është kur e bëjnë muhabetin edhe gjysë ore më vonë, pastaj është pa pamë fare. Se që një orë është që të. Ti kisha, ti kisha kthy në lek, sa herë ma kanë përmend emrin, nuk e di. Milioner. Milioner. S'kan, si pështelo që ato fjalë kanë mi përmend. Tu gatu me rroba stallën. Ua, çfarë të merri. Qa s'po shofim. Të mershme. Të mershme. Koka koha mirë sot. Shumë më rrezit. A? Më rrezit. Ja më rrezit, sa hala. Na shto Jo po, a, veç më ikë shtore. Sa t'ja nisë edhe pak. Ma mirë më rrezit tani se sa me diellin e drekës. Po, po. Të shumë problem dielli i drekës. Mm. Ku i kam shokët e mi Hallet me mi qa Langa, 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 langa. Kudra. Si hudra. Kudra, kudra. Mm, e di, e di, po më mirë me thonë hudra. Ah, hudra. Ta zemre me patligjan. Ua, me patligjan. Ua, ua, ua. Si kudra. Allah, Allah. Allah, tha, të biskit fa mu më pijet. Mm. Mësusja ka thënë mos me, mos me pi as Coca-Cola as fan. Dje flesh, Allah, Allah, mos mi mi ta, tha mu, tha. Mos mi mi ta mu. Po veç pa veç heta shumë. Kjo rra, ta, ta, jo, cufi. Veç pa veç heta shumë tani. Po veç në duelim tha, tha ti me basën, tha i alo, tha shak, tha si e distancu, tha se i dole krah. Shishe. Po, këtu, të më thonë, mi dalë krah dikujna që ja bën padrejtësi, po, thot, thot, pra, je në grup me të. Se jënë mësu këta pa drejtë spat, i veti, këta Se jo, apo që shi erdhi nati, kur ja shtramove gojnë, thash po, thash e ti, thash kur e ke shtramu, thash basë, jo s'është... Jo, po, jo një herë, po dhe dhe herë shtramoj, qa dhe më bo? S'është, tha, s'është shtramim, thash, imitim. Imitim, shtramim, qysh do le të merë, heq se kam atë problem, bile. Mezi po pres bë me dalë Andueli sot. Du me ditë qa po ban. Po se Qa mundet me ban, qa ko ka qek me ban. Andrea? Po. Po ka thonë, po doli Andueli deli dhe Andrea. Ah, okej. Po se maje, bula i s'ka shtyll kurrizor, ka lidhe. Kështu ai është pa Ju shka nerva Pa dhe shpis. Me gjestet budallme. Burr. Pa i llafi që ke thonë mrëma ishte kështu për t'u varë në kornizë, Cili? je bë me të veshi fustani, thonë. Po, vëllai thash bile porosita dizajneri. Porna? Po? Le t'i bjen ja dy fustana. Qumshtin? Po. Jo për mua. Qumshtin do ta merr ai ta bën që Për Andrej të lopë që e ka bo, se unë e lava tualetin, është duke bo drekën. drekën e okej, që tash e bëjën e pra. Thank you. S'ka problem. A të bo dreka? Të bo drekën me rrobat e stallës, o bu. Jo, inshallah. Po, më rënda, shko shife. Shko futu shife. Jo, më zumë mirë me të, ne. E na mësu, tha më baushtell, tha qështu. Se këtu pi duket baushtell. Po ishalla ta ishalla ta bëjnë sot atë muhabetin Po, se këtu i duket e, e baushtell. të lames time, se mu më vinon është ato, po t'ja përmend atë muhabetin që kam bërë mbrëm pas. Se që kam thënë për la, që s'la është ja? A janë të papam fare më po. Lahet me rroba. Se, Se din këto që ka rrobe banjo, që janë Po Po, s'ka deri, more, lidhje, po more, la, nuk do shumë një... gushte. Po, mu Qysh rra... do, në është Po, privatësi, jo, jo, e vetja që lahet me ai- rroba, shumë e vërtet, edhe unë jam çudit, unë ja them kështu traq Jo, unë bastës. s'jam çudit, Jo, prit se tash, unë kum pa prit një njerëz minut, që prit tash. nuk Rrobe dojnë banjo, mu Po la prit, me- o, jeni tu jap shumë zor, bre, prit, Është gjë veç ta veç ta personale. përfundoj. Edhe, kur e kom, e kom e, kqyr në ditët në vazhdim, e logjikova, thash, o, thash, ky e bën, thash që mos me pa njerëzit tjerë, pak edukata, shumë sene tjera, bravo i koftë. Kur e kom pa, bravo i koftë, se në fillim më ka duket edhe mu interesant. Kur e kom pa një maicë që u kon me bira, me bira, do më thonë, normalisht që është ajros, maicë ajo, ajrosja, po? është bluze surfi, është bluze plazhi. Po, Unë që ajo, lahem, unë po. lahem për qefin Edhe- tim. Basta, unë po them që e kom konstatu që e bën për edukat. Absolutisht që po. Dhe jo vetëm për edukat, po, po edhe për imazh plak. Po normal. Rrit dalun tash me barkun e madh, a kupton para gjithë shqiptarëve. Po jo, jo, nuk është nuk është problemi aty se kërkush nuk mundet me ta gjyku me ta paragjyku barkun as ty as kurgjo. Jo, këtu të paragjykojnë, po. çdo lloj mënyre të paragjykojnë. Këtu paragjykojnë çdo lloj gjë. Po jo, jo, të paragjykojnë. E vërtetë është që të paragjykojnë, dhe ty s'duhet me ta ni hiç, po bravo të koftë që e bën çat gjë. Pse po lyhesh? Me majt veten, pse po mon veten? Po s'kan ku kapen tjetër dhe kapen tesha, ashtu është problemi. Por inshallah të kapen, a jenë të rezit, inshallah të kapen se ja përmend atë muhabetin e mbrëmshëm pastaj. Se s'është mirë me e hap veta, po kupton. Po çdo kur pas kanë thënë për teshën sipas na një. Po më Shtash more pa tlap. Po më plago. Ai tha, unë tha Lana tha me Tom Ford. Kush tha? Lyhet me Tom Ford. Kush? Kujto që që Tom po. Fordi i ka të gjitha erat e mira, a kupton? Janë të papam fare. Kush ai tha për jo, Tom Fordin? Jo, tha me Tom Ford dhe mek me bokse Tom Ford. Jo. Me Tom Ford lahesh? E çka do të thonë u la me Tom Ford thuj? Do me thonë se dhe majmuni, kur të lahet me Tom Ford, Po jo, more, po edhe unë e kom rujt lo poshtë përpjetë deri në 2017 e jam la me Tom Forda, me Gucci, me Prada, me Chanel, po i kom pas krejt falën, s'i kom pas për vetit. Shumë e thjesht. Shumë e thjesht. Se i vjen nota I kom pas krejt falën. Po ti, marka nuk bën njeri, a kupton jo. Po kuptoj. Marka s'bën njeri, unë qëta pantoll 20 euro i kum blej, nuk bën po, njeri marka. Që, qëto, qëto 20 euro i kom marrë, qëto e kom marrë 30 euro. Qëtu i kom marrë një euro, s'është naj farë kiameti bre, vallaj, jo. Për mu, a aj që ko ka bo për me thonë jëm lana me Tom Ford, atëherë është çështje tjetër, çështje personale tina është.